thonë që nuk ka pas koordinim në momentin kur Kosova ka apliku për antarësim në Këshillin e Evropës, apo koordinim me Kosova. Kosova s'ka koordinim as tani brenda vetës, brenda qeverisë për aplikacionin e Këshillit e Evropës. Domethënë nëse ti e bën një pyetje qeverisë Kosovës, asnjëni nuk të përgjigjet se asnjëni nuk ka kompetenca për këto. Qeveria Kosovës cila ka bë aplikimin në Këshillin e Evropës e ka bë bingo. Edhe nikosisht nëse Kosova kishë aplikuar koordinim me mekanizmat e vet apo institucionet e vet atë cilat janë mrena qeverisë Kosovës, kishë me qenë një koordinim tjetër, edhe nikosisht kishë me qenë një sukses maj madhë se deri tani.